kör jag till det dubbingalet. Askush nga kjo bond nuk u zon me të qenë bështetin këtë aspekt mili. Mirëse erdhe në shpinë tonë. Si gjeta, a gramë, po? Si kam, kam, mirë. Mirë se na erdhe, a të gullu. Vazhdo. Jetër, u bo mirë se erë dhe se pa ty këtë merë më zvetë koha të edhe në cikin bashkëpunu gjithë punë bashkë. Edhe po e thamë kështo për zemërsisht, ka me kalu shumë vite policia Kosovës, vishë këse polici se kë, s'ka me pasë për. Në shka po të prej pak, po. Pandet, pandet a kërëm për të fjallë të mira. Besoni, sa është dvinë këtë venë, kujto dita e pare punës. Ne jemi generata e pare mas lupës. Kemi bo burra qa kemi mujtë për të mirën e Kosovës. Fandet a kërën shumë për të fjallë mira, fandet kolonel, fandet koleg, po spisho dhe tjertë, pas ka marrë malë dhe mi u pa. Miku im, sa i ka kalu shumë ko, e ka të, kim pas svita, po dhe kësaj sfide dhe kitë sfide dhe të i kalojmë edhe do të fitojmë. Gjithë kemi qenë matë forti të agrën, e besoj kena mja dole dhe kësaj herë. Une e ku marë vetën, edhe po besoj që mrena disa ditve, ku mi ju bashkan gjitë grupit e. Kjo për rëndësi. Bravo. Djema e një të lirë atër. Se të përfundoj. Kolegë shimi, a? Njumza, më falë që përqetësaj. Më falë shumë që përqetësaj, beso. Por nuk po ta... Më falë, por nuk po kam një tjetë që shme taku veqështë. Qutëna, mës mu afro. Mës mu afro. Po që s'po afro, na? Jetëm për cjela, po? Po s'po kam, nuk po kam zgjidhje tjetër. Ku më taku me ty? Në restoran jo, në shtëpi jo, ku më taku me ty? Hajtë rëkam ku? Ti e din që mes meje ti e ka përfundu gjithçka. A diçka lem se ku me bisedu veç diçka? Pak diçka ku me bisedu me ty. Tutna. Hajtë. Çka ti me bisedu ti me mu? Ti ke përfundu çdo gjë me mu, a e kupton? Jo, jo, e di. Sa kam qenë atje, im qenë në hekra, në këra me reflektu. Edhe e di që kom bërë shumë gabime. Po besoj tash kam ndryshu. Ti ke ndryshu? Po. Ti ke ndryshu? Po, po kam ndryshu. Ti... Kur një s'ke ndryshu, as kur një s'ke me ndryshu. A e kupton? Lirë ma rrugën, t'lutna. Lirë ma rrugën. Njomza. A? Fëmija janë sa tutë sa fëmit. Edhe unë kam obligime ndaj tyne, edhe kam djene ndaj tyne, t'lutna. Ty t'pas ka ra men, qëtash për fëmi? Për fëmi që kur një që s'je kujdes për ta s'ka interesu. Kur një si ke gzu, kur njetë nuk e marrë me ta, qëta është hara mem për fmi? O, e di, pajtona me ty, po të thash që kom ndryshu. Babi të shtumje, largoma rrugën.
Liroma, Liroma se po mirët gojnë. Po, o... Liroma rrugën. Liroma rrugën ose po fas policin. Jo më pas nuk, nuk e kam njetë me të bëku gjokeqën, nuk apo kupton? Apo largoshëm të tiri policin. Po s'ki nevojë me thirr policin. Nuk du me të bëku gjokeq. O ka po... përfund durgjës çka mes me teja, kuptona? Jo, kjo këtu spajtona. Jo definitivisht nuk pajtona, sepse këtu për me përfundu vendos vetë gjykata dhe ligji. Dhe deri atëherë jemi 50 me 50, si për fëmijë, si për pasioni, për gjitha. Largomo rrug. Okej, okej. Largomo. Mirë, mirë, fal. Largomo se s'po duhet pa. M'fal. Largomo. Edhe mos e ndir asnjëherë më rrug. Njomza. Nuk jam çaj sikesa po menon. Ta shohim çfarë po ndodh me Ronin. Roni, dhe zoti, Roni nuk ndërmer diçka kryen veti, se një fundit do s'tash më ndodhë në jakë marë, zotë, mos, pa më ndodhë ishë. Pa e di, po, faktet në vipë, do t'mi mbledh faktet. Jeqirit pjesën tjetër të qytetit e kishë e smirë. Po, koronel, planu jetë është të funksionu shumë mirë. Bili, bili dhe marja në pyjtje e zaos, të shmën shumë si ka gishtë në ta. Po, po, pa fakte, pa fakte problem. Këtëherë nuk gëzoj me lanë me në adhalë dorësh. Pizman. Po, Kopili? A foli Besniku? A, Kopili, zban me bon asë gjatë. A e nga ka dojnë me meshim si zaha. Qysh pa mena? Po, Bili, Bili edhe Kopilat e ti i kishë mësu që mës me fol, veç me u shkyat gojë, nuk folin, mi vra. Edhe avokatin matë mirin e kishë angazhu. A, Milotina? A, Miloti... Miloti e di si i tutët ati, po edhe shka, plasëm me Milotin si e një, ko që mëti e lema mu këtë punë mila në ata. Po për mu është me po di qëva? Besoj si po, më mërë me janë që më bërë. Po. Gati, gati, kryet. E për kafe? Shkojmë e pimë nga një? Shkojmë për kafe. Ajde. E edhe i shalën e lojmet mira se... Ura. Ana! Haris! Jo? Aka. Raste lujt, ha? Koha mirë. Po. A ju thoi qa? Që kena me dalë prap në lujt bashkë? Po. Nëse do një hala me lujt, shkojmë të ush, a? Lujmë futbol, po une... Unë duhet me mbrojt, a? Portierin me lujt. A shpërtyjën këtë fësha. Po, a? Po. Se në këtë fësha që mos po shka në vetë të bëni... Së më bënë me nejtë, në. O, zemë razë. Po, une, gjithë kom blësuatin që kemë qu. Po, të lutë ma i thukë kolegeve të më përrujtë ma shumë. E, po jam jam pesën që kanë me mëllit kolegë ma shumë dhe kam jeton. Edhe, në tash jam postru, jam stengu, jam ma mirë. Po... Ju s'keni nevoj mu mërzit ish? Vish sa ta marrë vetin edhe pak. Po mi qu një vend shumë, shumë, shumë interesant. Mi qu t'i konë kini Moabit. Ku për bab? E dregën a bërgjë. A Elona ma mirë surprizë. Ju të më bab. Ja, ja, së. Oshë qaqë bukur që për shkoni kini Moabit. Po së... Së po të regojnë, a? Kju ka. Me gjenë cila këni folë. Dhe ka një hajë për shkullu me një folë. Rola maj u knaqat e në Gjermani. U knaqë Gjermani? Në pak ju mërzit për Gjence, vëlla, ju mërzit për Gjence. Po, ka marrë tash edhe Gjence. Pa më përmenja, po. Po, se s'po shkojnë ambe lujt futbol, atër po ecim, se kam dhe një takim, a por? Okej. Hajt.
Ana, që ka të arisi, pëse përren kështë? Zdi, gjithë ditë nuk kanë qështë. Mëse ka ngus dikër shkollë, i tregojnë pësusës. Zbesaj, nashta veç më mërzit për mamin, anësën. Me e thiru me limeniva. Po, është darisi nuk li me loja qikave. A shkojnë atë të porko tjetër, unë nashta ka lura për darisin, edhe ndreqë disponime pak. Okej, okay, pytum. Hadi. Darez? Apo vea me limeniva? Te porko tjetër, se këto s'po ki qa me lujtë. Jo, jo, lumi, jo, s'po presë. Hajde, bre, Darez. Darez? Njire ka ka una, hajde shkojnë a gjuna kejtë bashkë të porko. Dje, këm po një andu me momin edhe me bobin, dhe këm po bobin edhe, edhe një herë tjetër. Edhe më ka të momi që me priqtët. Darez! Momin! Ingi momit vet. O zemre, mo të qingi jem. Ti qenë kërit më ne boj madh. E dalju me shi. Ona! Që shi e zemre? A je mirë? Mirë. Dhe ti qenë kërit më boj madhe. Pas ka një të të loka, tu pas ka më botë më boja. E kjo tjetra kush është Darez? Kjo e më shu që e Ka una ku e mëna, po? Ka una për shëndetje zemër? Njoqka e bugrë, edhe të qenë ke bukuroshe. Kishu që shumë bugra, Darez. Shpirti mamit, shpirti jem, qingë jem. Ka morë mali për mamin? Po, la mamë shumë. Shpirti mamit. Edhe të lutë, mamës shka më, po? Zemra, mami s'ka me shku më. Mami ka me nejtë me ty. Mami ka me ta kushtu vishni. Jetën, më zemër, diqka. Marim shoqet bashk, edhe për thirë imagjin, edhe për shkojmë dikun po hajmë diqka, ne? Okej, okay, mam. A për shkojmë? Okay. Hajde një qika. Hajde një për shkojmë. O, Milot, advokati. A, Gran. Pa i mirë. Pa si ja, Gran? Mirë, për mirë. Qa fatë policia? Mirë dhe punë shumë qështë, si gjithmonë. Po? Po ti? Lug, valë për punëve, valë për punëve, shumë kërime, shumë kërime, shumë. Po, punë shumë, a? Po, po. Falim derit. Okej, okay, po, po mos me pas punë shumë, kur i mbështet gjithherë, gjithmonë njerës më të rrezikshëm të Prishtinë. Ha? Zaun e mbrojtë, tash dole të Kopili. A, Kopili... E Kopili në është ndryshe. Se ndryshe? Se jam personale me ta. Ma ka lëndu një klientë në kompani, në zyre. Edhe jam personale me ta dhe jam të datë në mbjetë pakte kunder ti. Jam të inqezu bisedat me ta. Për që këm hi një valë, sot im ndihmoft. Do një hi sigurt, a ki parasysh fa rëzik shmeri është kjo për ty? O, mës ma kujta. Kjo është kujdes se Kupili është. Kupili është një ndër krye banditin më të mëdhaj dhe më dhamë. Njeri shumë i meqëm, shumë i lidzushëm. Më i rrezikshmi në Prishtinë e ki Kopilin. Zaho është plak, ka ra pak, po Kopili e ka kap këtë ndorë. Tu shme pas parasysh. Faleminderit, po dikush duhet me mbledh fakte kundër të jagrën. Po jo, në rregull, më pun pëlqen se po mbledh se fakte, ku ke nënën tonë, të kështë salut, si ki nevoj për ndim në esan, blerësh lemra, mu sësh problemesh. Do të vi momente dhe koha kur do të kem nevoj për policinë e Kosovës. Por, shpesojmë të vim ditaj moment. Pip një motit kamjaran, plus, më zba hapat gabushun, po si ko nevoj, dhe mrabo. Ej, e shanë për Zovice, vizitova jetonin. Po, mora vesh. Ej, unë gëmë komën për të ndeshë. Aj, fort, është aj, fort. Po, po, ja boni ma mirë, kaloj. Super. Sa onë, sa në tretë. Milot, përshëndes, është të eshtë të konsultuona pak me ty, do në thonë njëmë kontakt të lutëna. Falim dhe shumë, falim dhe shumë. Ka të shka? Falim dhe. Hajde, kaloj mirë. Kuje. Po. Kuje.
Përgjithsi. Kur që ka qënë të hamë? Falë, kush ju ka qutë dhe unë? Ha? Ose ma mje pot vete? Kush ju ka qutë unë? Nuk e di. Se te, Likopilit? Zaos? Në kush, kur gjithë s'kom informacion, nuk e di une. Bojmë shto. Pashuro. Kush e ka që të? Ha? Bol. Bol, mësë më bënë nërvas. Bol, kush e ka që të? Slim. A ti në kanë jetu vol! A ti në kanë jetu vol! Ha? Ha? Qësi? Së të me vol, ha? Urës kopili? Vol! Urës kopili? Urës kopili, jo ka më të anëzirë, shpirti ka më të anëzirë. Kurt Kopili! Kurt Kopili! Kurt!
Por ke por rolin, apo? Ha? Po. Dhe ke nga smu? Jo. Jo? Por rën? Jo. Paftir. Kush ju ka qenë ton? Saho? Kopili? Se të nëzirë i shpirtin të nëzirë! Fëllë! Për kom bunë mëndi? He? A për Saul? A për Kopil? Fëllë! Për cilin? E të ni? Cili ka gjuhit në mu? Cili? Mas shpines, ha? Plum, shtetit, mas shpines. Unë punej për shtet, ju punën i me pri shtetin. E jo, sot është jeton hoqa gjallës, keni me prishu shtetin. Shonë, cës keni. Këmë jam nëzirë shpirtin një ka një. Jërë! Tjetëri! Shpejtë! Lukja? Lubir? O, Lukja. Nuk rajnë syte me kur. Në për Kopilin, apo? Shok kam. Që ka punë në një? Unë të mira. Unë që i ndimoj në Kosovës shtetit. Bombe? Bombe. Ishtu dukurit negative me. Me bo pare ma shpet. Me bo lek. Me bo pasuri. Pa njerës. Pes. Pa ftyr. Qen. Kom ju shkatru. Dhe e një bes zotit. Kofshe i gjallë kom ju shkatru krefe. Ske bo, kur që të heq? Kush unë ka gjujt ma shpines? Ha? No. Kush? Se din. Se din. Jeton hoqe i ka syt edhe mbraba. Ti ke gjujt. Së më rrenë syni as truni, jam as mendi, as shpirti kur. Unë punoj sinqeresht edhe e di sinqeresht. Syve. Ma, jetër. Qeli syt. Qeli syt së të nëzirë, shpjetë të nëzirë. Jetër, ma, jetër se s'kite. Qeli syt! Qeli! Ha? Ushtë Kopili. Pa, ushtë Kopili, ha? Pasha zote, nuk e di, jetër. Nuk e di. Ha? Nuk e di, nuk e di, jetër, ma, jetër. Jetër, ma, jetër. Kryt. Jeton majrë të. A është njës këj problem prej Zahos? A prej Kopilit?
Po e mërë vesh që unë jam brezovit. Shkut me e këqafë e tonë hoxën. Jo. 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 Jo, ki në kërqë. Qëka që një fukëllë? Kërë? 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 Shqiptari vërdet nuk gjumë mas shpinës. Kam shansën sëtën të ta nëzirë shpirtin me këta dy turët. Këta dy kishta me të nëzirë sëtën. Po jo, unë se bëja ta. Kur të zoj jashtë, shpirtin kam të nëzirë. Po më rëmvesh, he? A din ti kush jamë? Folë. E njohë me jeta me ti me kush jetë. Njif njohë, po. Je burë. Je burë, rri për balë, tash. Rri për balë. Jo ma shpinës. Bo, dhe jeta në pashë zotin, bo. Besnik miku im. Po kati. Si? Ndodhet telefonin se ke mira s'po bën rjet ja. Jo e pashim thirrje. Ama ke shkruarën ndaj brosh. Jo, çore pas në kopili shkruan. E pashim thirrje po isha tu ngas makinën mbrapa. E policia ka vendos kamera në qytet s'po bën me. E ti me cenzura si ke pun mirë me gjë. Po desa e parku pe diu. Besnik kim të ka kamera. Nga mirë. Se koka shumë dritë që të. Po. Edhe natën me bumët në zonë të edin që qështë na nuk të puthë jo në qështë. Besnik, kjutëm. A edin? E di. A di që së nërë me të mirë? E di, të lutëm. Po, do të mi prit do procedura. Që dy dit. Procedura qytetërore. Është e kryme, të lutëm, është e kryme. Po rrëndve që po bosh plohën dhe pashë. A, Prishtina, shumë qytet me plohën. Po. Shumë. Edhe ju ko gjerëni kanalëve ju, avokatat. Puna, profesionin t'il. Për funi. Nesër. Rëllë, si e? Jetan? Mirë. Unë kërë mirë që po të shofë. Po të shofë si e në formë. Mirë. Po pas ke bledhë dhe jetër. Nisë me marrë vetër. E sa më zëpë. Atë sonë nuk shamë menu që ka ma jemë shkelë prapë në polici. Po të tojnë vjetërit për në nëllë që shpirti pas ka rajë. Nuk po të dalë ka le. Ki fort jeti. Ki fort jeti nga. Arsyja pëse së kom tirë në zyre, kom dosht me pol me ty këtu, jashtë. Nuk ka të bëj me ty, po ka të bëj me Rami. Kemi problem. Me Ronin? Pse? Qa ka ndohë me Ronin? Në kohën kur s'ke e qenë në spital. Ka damtu Rami. Disa provat cilat nuk banë. Me tjallë tjera. I kam bledhë kushërit,
e kanë shkuar, kanë sulmu Zohën ata tjerë. Për shkrejni na, institucionit. A jetëm? Tu është duhet një krypë të punë. Eronja institucionit. Nuk kom qyshem lojt. Këtë para kushtet janë me kapë në Shtimburg. Betona? Po të betona në Zotë Kolonel që nuk kam qenë Dionit se pune. Oj, di. I kom folë 100 herë Ronit. I kom thonë, marron, nuk u ka të regu, është pak gjak në zetë për rritë. E di, po nuk bon. Edhe po t'aja besën, kam i folë prapë, veç po s'ma këtë në bërë. Aman, po t'lusë, po t'lutëm, si kolegë, dhe t'je din që kam respekt për të. Masë në bërë. No. Kjo punët metet mes nesh, në unë këtë qashtje për provoj me e hirë, diqysh. Dhe që i selam për i me e. Unë nuk e ndroj më. Dhe pa bjetë. Pa e një regullë, bjetë. Hajtë. Une po të falëndrej shumë, kolonel. Falëndrej shumë. Jam shumë mirë njësë. Po të e besin që morë Roni, pa lejen të në kome bo kërgjës. Kome morë asni veprim. Mas ma këtë më bërë djarit që. Kujdesër për vete. Mos ke fillu me piduam. A pëdhez një? Jo, mëqë. Pa, ta që e kilo. Ka s'ka bon me t'pas, du me t'pas t'u vidua. Hajde. Hajde, ti e ma. Shnep. Kem durim, kur të është puna me familje me lujt, nuk kam asë një sekund durim. Besëm. Ush, ma shpejt i kemi kopë na, se sa policia shtetit. Unë nuk pomoj me kuptu që të cënë. E gjeshim ku rrinë, ku honë, ku pinë, kretë. Qysh ka mundësi kështu? E ti, po ju nuk jeni policia, shkotranë. Qka paguat policia? Qka paguat shteti? Qysh paguat shteti, e dini ju? Luani, ti e kom të e hangër për mua dhe për Roni. Ju e dini Roni o konë burg të nuk thikë për apet, apo? Jo. Jo. Ke po probleme, babi sëmë. Une, para pak orëve, ati rëdha Groni dhe Koloniti. Unë kam shumë frikë që kanë mjë arrestu. Edhe qka? Qysh edhe qka? A e din që ki situatën, bo? Qysh e kam? Qysh e ki? Shumë të mirë e kam. Të mirë e ki, ja? Po. Duhet me marrë dikush hakun tënë. Nuk e ke marrë hakun tënë! E t'ku t'i ku marrë në? Për shka kemi institucionet? Ma su m'interesuar mu për ata! Mu m'interesuar me t'pështu ty! A e di për shka ki krytë? Ha? Me menu! S'ke menu mire. Isha kret koha që ku lutë. Të treve, unë mos u grutni, unë mos mirë një hapa pa thonë unë e kur gjë. Kemi pas dur të lirë dhe e kush? E di shkotran, e di që i një ardhë për mu, e di që mundi me vdekju për mu, e unë vdes për juve. Po nuk du me ro grockë,
e banditve, e rrugaçve të rrugës. Jo, me u pëlloje na. E kush e lun për ty? Kush? Kush e u pëlloje? Shteti kush? Me ngjirin shtetin! Shkodan! Jo ma i vjetër si ju, respektojnë e fjallën dem! Shkodan, do, që të sëpë. Ti e dhenë shumë mirë që ke pasë punë më ndohë. Unë e di që shme marë hakun tënë! Ku e dhenë mërë e ti kur jenë spisë? Shë e dhenë! Ka prik familje o bu, a e kuptën! Mos e që zonin jakë! Ku e dhenë ti kur jenë spisë? Jakë! Jakë më tënë! Dhe jakë! Rënë, e zbërë u një me burë. Më rënë. Da mu këthim burë prapë! A prapë të lena! Më rënë! Rënë, hajde ullë, rënë! Rënë! Ti shruje vetën kush. Mi vetën forcov, ma kima në bëjtë o kush. Ma kina vetru të tret me njetin i di. Vetëm për tyje. Edhe jemi i mundu mu të regu të kujdes që mjetër. Kush. I kemi pas dur të lidhë dhe u burë. A menoni jo që nuk e di jone. Ha? E di që a keni bo për mu vërone. Nuk është zhidhje. O vlasnit e mi... A ne kuptan, Bilim? A ne kuptan? Nuk është zhidhje o vlasnit e mi me dalë hups. Qëto njerin këtë botë kur hinë me një garë, hinë me fitu garë, jo me up. O kush? Veç që si kena vra! Veç që si kena vra! T'ko shin falë ty! Ty t'ko shin falë! Se shpirtin... ka një ja pëshan të zelë! A pëm gëni mu. Gjithë bëne. Falë. Bëne fjallën të. Ju kërkoj falje se e di që kini arë për mua për Ronin. I shala. Nuk arrestomi me policisë. Ku punu mbi 20 vjetë e di që është. I shala pështojmë. Shkoni të Ronin pak. Shalut. Qullaj. Qullaj.